my property. Fqinja e zonjës Johnny Stein, Ricky, i bëri asaj një pankartë të re fushatë për kandidatin Biden, sepse dikush ja kishte vjedhur nga obori. Stein as që mund ta shqiptoj dot emrin Donald Trump. I have the same values. Unë ricikloj, bëj gjithçka mundem për tokën, kam të njëjtat vlera si Joe Biden dhe Kamala Harris, kam vlera të kundërta me kandidatin tjetër, thot ajo. 71 vjeçarja Stein është midis 4.2 milionë të moshuarve në Florida që kanë mjaft peshë në votën e këtij shteti. Po ashtu edhe Graciela Lo, emigrante argjentinase, e cila sapo ka votuar për presidentin Trump. Ne kemi nevojë për dikë që jo vetëm kujdeset për secilin qytetar amerikan. Kemi nevojë për dikë që di të jetë president, di të jetë udhëheqës. Nuk mund ta mbrosh shtëpinë tënde nëse e lë derën hapur dhe mund të hyjë çdo kush, thot zonja Lo. Zonja Lo e ka fjalën për politikat e ashpra të emigracionit që ndjek presidenti Trump dhe që pëlqejnë nga elektorati i tij. Votuesit e Floridës janë kyç për zgjedhjet presidenciale, që nga Bill Clintoni në vitin 1992 asnjë kandidat nuk e ka fituar shtëpinë e bardhë pa marrë Floridën. Në 20 vitet e shkuara, dy kandidatët kryesorë kanë qenë vetëm pak përqind nga njëri tjetri. Dhe çdo herë ai që ka fituar Floridën ka fituar edhe presidencën. El agua, la luz. Reklamat politike në anglisht dhe spanjisht i shikojnë gjithandej në Florida, ku një në çdo katër banor është me origjinë hispanike. Presidenti Trump ka akuzuar në mënyrë të përsëritur rivalin Biden se ka një agent socialiste për Amerikën, akuzë që hidhet poshtë nga Heriberto Sanchez, me origjinë nga Puerto Ricoja. Local propaganda that there është ironike propaganda që ata po bëjnë për të marrë votën e venezuelianëve dhe kubanëve. Ata po e bëjnë zotin Biden të duket sikur ai është një socialist që do të na çonte në komunizëm, si këta udhëheqës, kur në fakt është e kundërta, sepse nuk ka kandidat më centrist se ai, thot zoti Sanchez. Por pikpyetjet për prirjet socialiste kanë një peshë të madhe në Florida, sipas zotit Javier Polit, i Këshillit Hispanik të Konsulencës. Ai është deri në fund për zotin Trump. Për hispanikët, një sistem kapitalist është shumë i rëndësishëm. Ne kemi emigruar këtu, kemi punuar shumë dhe etrit tan para nesh kanë punuar shumë për të na garantuar ato që kemi sot, thot zoti Polit. Është një betejë e vështirë për secilën palë, thot Arthur Simon, profesor i shkencave politike në Universitetin e Miami, antar për 6 mandate në dhomën e përfaqësuesve të Floridës. Vota portorikane anon drejt demokratëve, ndërsa vota e kubano-amerikanëve në Florida drejt republikanëve. Kështu që këto dy grupe ekuilibrojnë vetveten, thot profesori. Ka mundësi që garën ta vendos pjesëmarrja në votime. Më shumë se 1 milion banorë të Floridës kanë marrë pjesë deri tani në votimet e hershme.